Rët 52.000 qytetarë dheri më tani e vaksinuar kundër Covid, dheri sa rëthë 200.000 të tjerë janë më prajqitur për të vaksinuar. Në salën në një arena, Boris Trajkovski në shkup rivaksinohen qytetarët e vaksinuar me 20.000 dozat e sputnikve. Një piesë e dozave për rivaksinim kanë mbritur të djelën dërka që piesa tjetër pritë të ari brënda ditës. Nërko më 10.000 dozat e reja Pfizer do të vaksinohen edhe qytetarët e tjerë. 200.000 vaksinat kineze pritet në fund të prilit. Si pas informacionove të fundit që morëm rrethë datas 28 pril, vaksinat kineze duhet të meren nga Pekingu më 30 pril për mes Stambolit të silën në Beograd dhe më pas me zinëgjirë special të kamionove këtu të ne, do vendosen në dhomën eftot të shtëpisë shëndetit Janës Sandanski në Shkup, tha Venko Filipqe, minister i shëndetsis. Me 200.000 doza kineze do të vaksinohen qytetarët e paraqitur përmes faqes vaksinacia.pk. Në muajin maj priten 500.000 doza nga Sinovacu, me çka parashitet rritje dukshme në numrit të të imunizuarve, si dhe përfshirje kategorive të ndryshme të cilët kërkojnë të jenë prioritare. Apeloj deri te qytetarët që të paraqiten në sajtin vaksinacia.pk, ai është nga mekanizmat më të përshtatshëm të gjithë qytetarët mbi 70 vjeç, si mekanizëm për thirje për vaksinim, e shfridzojnë sistemin për mes mje kutam dhe njoftohen për mes SMS mesajëve, deklaroj Venko Filip që Ministeri Shëndetsis. Ministri e Shëndetsis e nuk ka publikuar fushatat e paralimruara për të rritur numrin e të interesuarve për vaksinim. Edhepse javës është shkuar, Ministri deklaroj se disa fushata janë gati dhe rëmësot, materialit të tila nuk janë publikuar.